natku që janë botë, paksa 100% që e ka vërrit produktin, janë vetëm disa. Ka mundësi të lutë, është përfundu autostrada. Okej, okay, se hape, hape një temë me shumë rëndësi. Ka dhe shumë rrugë tjerë. A bon, ka mundësi me numru di kushat të panel muë. Po, ta hiri, pritë se ka replik, ka replik, replik gashi. Ne di që replik gashi. Percepcioni atë është edhe, edhe Halili, Zoti Matoshi i respektuar, i cili patën vrapuni erë me Zotin Ramushani, u patë bon nomi këtë Kosova, apo që qysh vrapoj Ramushani. Po qëfar do mi aboni Ramushit që këndoj në një studio? Apo që vrapoj me Halil Matoshin? Apo diçka tjetër? Unë të tregoj të mirat që ja ka bua me vendimet e qeverisa atire, populli Kosovës do të jetër. Nuk kam dëshirë me po sukses me qeverinë e Kosovës. Tahiri, Tahiri, nuk ke replikë për çështjen e vrapimit, sepse nuk ke, Tahiri, ajo është duke më dëgjuar, Tahiri, apo jo? Andaj, këtë 20 vjeqorin, se për këtë alarmë që s'ju lutë, mos ma përzini, 10 vjetë kam qenë në opozitë, kam qenë zëvën si partisë, 2007-2017 e kom luftu qeverin PDK LDK në Gjellim, po, pastaj PDK pastaj, rë, pastaj jeni futur në koalicion, po. PDK po. LDK, kam qenë në opozit 10 vjetë, nuk i pranaj me margon mu 20 vjeqarit në asti moment, përshka se unë kom qenë në opozit bara zim me vetë vendosë. Qarë, po, Tahiri, nëse e duke në dëgjuar, nëse e duke në dëgjuar, nëse e duke në dëgjuar, prit. Nëse e duke në dëgjuar, prit. Nëse e duke në dëgjuar, prit. Nëse e duke në Zoti Tahiri, a je duke na dëgjuar? Zoti Tahiri, Zoti Tahiri, Zoti Tahiri, Zoti Tahiri, a je duke na dëgjuar, Zoti Tahiri? I cili do të jetë i gatshëm zgjedhjeve pas sfidoj. Një qeveri do të thotë me një. Bëja me dije regjia se ka përshyri që se duke është duke radit. Ka replik, replik e blerimi. Zoti Tahiri, a je duke më dëgjuar që të komunikojmë të mamë pytje përgjigje apo jo? Po, ose jo? Nuk dëgjova, më falë. Okej, prit, dëgjoj blerimin, ndoshta ke.